Shefi i diplomacisë serbe Ivica Dačić, një herësh lider i Partisë Socialiste të Serbisë, është i gatshëm të dëshmojë në gjykatën e Hagës për krimet e luftës. Kjo deklaratë e tij për media serbe vjen pas dokumenteve të publikuara nga qeveria Haradinaj për përfshirjen e tij në vitin 1999 në fshehjen e masakrave të kryera nga forcat serbe në Kosovë. Pavarësisht gjithçkaje, unë jam i gatshëm të shkoj në gjykatën speciale në Hagë. Kam tonelata materiale që mos miri të regojnë se kushe dëboj kë nga Kosova. A i Kosova është tëtë, a që besu është edhe kjo raport për të cilin fantazon këshiltari i begjet pacolit. Më herët, këshiltari politikës i ashtme, jetë Lirë Zyberaj, bëri publik proces verbalin e mbledhje së bordit ekzekutiv të Parti Socialiste Serbe në shkur të vitit 1999, Si pas ti, dokumentet të cilat implikojnë Ivi Sadacic kishin për qëllim për të mbuluar masakrën dhe dëbimin masiv të shqiptarve. Ky është një dokument zyrtari Parti Socialiste të Serbis. Në këtë dokument të këshili qëndror të partis, ndër shumë planet të tjera kundër shqiptarve të Kosovës gjatë konferences në Rambuje, mund të ledzojme dhe tentimin për fshehje të masakrave dhe dëbimive masive nga shtëpi të qytetarve të Kosovës, me qëllimin e vetëm për të mashtruar bashkësin ndërkomtare dhe naton. Në mesin e shumë emrave të njohur aty që ishin kreature aparatit të dhunës në kone Miloševiqit, mund të shiet edhe i vica Prishtina dhe Bograti kanë shkëmbyer akuza ditët e fundit pas deklaratës së presidentit serb Aleksandar Vučić, i cili mohoi masakrën e reçakut, që ndrimet e tij u kritikuan edhe nga ndërkombëtarët.